Një fëmijë që ka frikë nga prindrit nuk bëhet i urtë. Ai thjesht mëson të heshtë, nuk zhvillon vetë kontroll, vetëm mëson të fshehë emocionet, të gëlltis lotët, të gënjej për të shmangur ndëshkimin, të vesh një maskë për të mbijetuar, jo për të rritur. Ai nuk bindet sepse kupton, bindet sepse ka frikë, dhe kjo frikë e ndjek gjithë jetën. Më vonë, ai bëhet një i rritur që dyshon në veten e tij, që ndjehet fajtor edhe kur nuk ka faj, që kërkon falje për vetë ekzistencën, ose shpërthen ndaj autoritetit më të vogël, si një vulkan që është heshtur për shumë gjatë. Të rritësh një fëmijë me frikë do të thotë të krijosh një fëmijë të bindur, por të thyer. Të edukosh me respekt do të thotë të formosh një fëmijë të lirë, të fortë, të qëndrueshëm. Kjo nuk është dobësi, është një forcë e jashtëzakonshme të vendosësh kufi pa bërtitur, të ndreqësh pa poshtruar, të udhëzosh pa shtypur. Sepse një fëmijë që ndjehet i dëgjuar, i dashur dhe i respektuar, bëhet një i rritur që respekton veten, dhe kjo forcë nuk dridhet përpara askujt. Disa të vërteta për të reflektuar si prindër. Frika nuk formon, frika deformon. Një fëmijë që rritet me frikë nuk mëson të menaxhoj emocionet, por t'i fsheh ato, të heshtë, të zhbëj veten. Autoriteti me mirësi është forcë, jo dobësi. Të vendosësh rregulla me dashuri dhe qëndrueshmëri kërkon më shumë fuqi se sa dhuna apo zëri i ngritur. Fëmia që ndihet i vlefshëm rritet i fortë. Ai mëson të marrë vendime, të përballet me sfida, pa u mbytur nga frika e dështimit apo refuzimit. Mesazh për çdo prind: rritni fëmijët tuaj, jo që t'ju kenë frikë, por që të ketë besim tek vetja. Mos e thyeni për ta bërë të bindur, edukoni për ta bërë të lirë.